Përshëndetje, mirë se erdhët në program. Sot në Maqedoni u zhvillua një nga vizitat që quhet historike. Ndodhi vizita e Papa Françeskut, i pari pap që viziton Maqedoninë e Veriut. Vizita përveç rëndësisë fetare ka edhe rëndësi shtetërore, sepse Vatikani është gjithashtu edhe shtet. Kjo vizitë ndërkohë Maqedoninë po e vë në hartën globale të lajmeve dhe e gjitha vetëm 2 ditë pas përfundimit të zgjedhjeve presidenciale. Do të sjellim sot një vrojtim të kësaj vizite, rëndësisë së saj, por edhe rëndësinë për shqiptarët. Lidhja e Vatikanit me shqiptarët, ku padyshim Nën Tereza, e lindur në Shkup, është figura më emblematike e kohës tonë për këtë lidhje. Gjatë programit, gjithashtu do të sjellim edhe një intervistë të jetë ekskluzive, do të kisha thënë edhe e rrallë, me Debora Aleksandër, e cila për 3 vjet ka punuar me Nën Terezën. Ka qenë shofere e saj. Debora Aleksandër është nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ne intervistuam këtu në Shkup, në Shkupin e Nën Terezës. Ndërkohë në studio do të kemi të ftuar Diana Toskën, gazetare, kolege, por edhe filantrope, që njeh këtë lidhje të Vatikanit me shqiptarët dhe është një prej organizatoreve të një koncerti madhështor me artistë shqiptarë që u zhvillua në Vatikan për nder të Nën Terezës. Nga ana tjetër, do të kemi dhe një lidhje me kolegen Fatlume Dervishi, që do të bëjë një përmbledhje të gjithë kësaj vizite historike të Papa Françeskut. Fillimisht me Diana Toskën këtu në studio, pyetja që ndoshta e bëjnë të gjithë, sa e rëndësishme është kjo vizitë? Ashtu siç tha edhe ti, historike, është për herë të parë Maqedoni, shtetin tonë, po e viziton një pap. Sot e kemi, nëse mund të themi, edhe bekimin shpirtëror të kësaj paqe, pas arritjes dhe marrëveshjes së historike me Maqedoninë. Sot rajoni është më i pasur, Maqedonia reflekton, fitoi një vlerë më të madhe, më cilësore, duke qenë gjithë bota e koncentruar në Maqedoni. Sot rajonit po jepet një mesazh i paqes. Papa Francesku njihet si një ndër papët më modest dhe viziton shtetet më të vogla, prej kur është zgjedhur, ju e dini që ka vizituar spari Shqipërinë, pastaj Bosnën dhe tash erdhi rradha ja Bullgarisë dhe Maqedonisë. Sa është e rëndësishme, është e rëndësishme për arsye se po jep një mesazh në rajon, sepse pa paqë nuk mund të kemi ndërtojmë dashuri, nuk mund të harmoni ndërfetare, nuk mund të ndërtojmë. Kjo është një mesazh shumë i mirë dhe për Kosovën dhe Serbinë. Ardhja e tij do të thotë shumë për Maqedoninë, për arsye se edhe ai, siç e tha në paralajmërimin e parë, po vjen në një shtet i cili ka duket një konfiguracion si mozaik, duket aq natyrshëm, sepse Maqedonia është vetë shtet i bekuar, është shteti më multietnik në Ballkan, një diverzitet dhe shumë fetar, apo jo? Shumë fetar, dhe kështu që ai tha në mënyrë shumë simbolike që është ky mozaik për Maqedoninë dhe kisha dash kështu ta shoh. Çka na porosit pap? Na porosit që kush jemi na? Ne jemi ata të cilët vërtet varet nga qytetarët tanë se sa do të jemi sa do të jemi të vetëdijshëm dhe sa do të shfrytëzojmë këtë apel të papës që të reflektojmë pas kësaj vizite. Do t'i kthehemi sigurisht mesazheve të papës dhe rëndësisë edhe një herë, se kjo sigurisht jemi në fillim të programit, por do të propozoj të bëjmë një lidhje tashmë direkte, megjithatë jo shumë larg nga kjo studio, me studion e lajmeve të televizionit Alsat, me deskun ton, sepse aty është Fatlume Dervishi, kolegja jon që ka ndjekur gjatë gjithë ditës vizitës së papës, dhe për të bërë edhe një përmbledhje të gjithë kësaj vizite. Sigurisht që base e keni ndjekur gjatë gjithë ditës, ka pas transmetime direkte dhe në edicionet e lajmeve, megjithatë në kuadër të këtij programi. Fatlume, çfarë do të veçoje nga vizita? Nazim, nga vizita do të veçoja mënyrën e veçantë se si sot ka funksionuar ose regjimi i lëvizjes i funksionimit të gjithë qytetit të Shkupit. Duke filluar që nga orët e para të ditës, në ora 8,
kur aeroplani I cili ishte me delegacionin e papës ateroi në aeroportin e Shkupit dhe aty ku prit edhe nga garda e vendit, aty ku ishin pjesëmarrës edhe presidenti Gjorge Ivanov dhe kryeministri Zoran Zaev, aty filloi gjithçka rreth kësaj vizite të rëndësishme historike në vend. Sot në gjithë territorin e qytetit të Shkupit është ditë jo pune, nëpër qytet mund të vëren shumë pak lëvizje. Është një regjim I veçantë I lëvizjes edhe në komunikacion, shumica e rrugëve janë të bllokuara dhe është aplikuar një strategji shumë e veçantë për të ndërmarrë masat e veçanta sigurie sa I takon sigurisë së delegacionit të papës, por edhe gjëra të tjera të cilat mund të ishin të papritura gjatë kësaj vizite. Ishte faqlume, ishte edhe një operacion I madh sigurie që ndoshta Maqedonia e shikon shumë rrallë. Vizitat të tilla, e vën në vëmendje globale Maqedoninë, që do të thotë që duhet marrë masa teje të repta siguria. Patjetër, institucionet kanë filluar përgatitjen muaj më parë, mirë po gjatë këtyre javëve të fundit është intensifikuar përgatitja e të gjithë hapave të lëvizjes, duke përfshirë këtu edhe mënyrën se si do të raportonin gazetarët dhe lëvizja atyre në për vendngjarje ka qenë shumë e kufizuar. Mirë po është siguruar në çdo kohë transmetim direkt nga të gjitha vizitat ose nga të gjitha pjesët e programit të vizitave të papës. Atëherë a mund të bëjmë një përmbledhje të asaj se çfarë bëri sot papa, kë vizitoi dhe sigurisht cilat mesazhe I dha? E para në programin e tij ishte vila presidenciale, vila Vodno, aty ku vazhdoi takimin e tij me presidentin Gjorge Ivanov, aty ku takoi edhe familjarët e tij dhe familjarët e kryeministrit Zoran Zaev, aty papa dha edhe mesazhet e para të vizitës, ai e cilësoi vendin si një urë lidhse mes lindjes dhe perëndimit dhe si një vend ku gërshetoheshin të gjithë karakteristikat e rajonit. Unë këtu do të propozoj, nëse ka mundësi, të ndjekim deklaratën e papës. Questo crogiolo di culture e di appartenenze Kjo pasuri kulturore është pasqyruar në më të rëndësishmen tuaj dhe në trashëgimin më të vlefshme përbërjen multietnike dhe multireligioze të popullit tuaj, fruti historisë së pasur dhe marrëdhënieve komplekse të krijuara gjatë shekullit të kaluar. Ky mozaik mundëson të arrihet një bashkëjetesë e qetë dhe e gjatë, ku identitetet e ndryshme zhvillohen pa mohuar dhe diskriminuar të tjerët. Ju përkuleni në këmbët e të sëmurëve dhe të varfërve, të burgosurve dhe refugjatëve, të uriturve dhe të eturve, atyre të lënë anash dhe të marginalizuarve, pa marrë parasysh a janë kristian, musliman, qifut, hindu, budist, ateist. Besoj se veprat tuaja nuk janë edhe një simbol I shkuar kot, përkundrazi ju na kujtoni se edhe pse dashuria jonë njerëzore ndaj Zotit dhe ndaj njerëzve është e ndryshueshme, dashuria dhe vlera e Zotit ndaj shërbyesve të tij është e përhershme. Menjëherë pas përfundimit të programit që ishte I parapar për në vilën Vodno, Papa Françeskut dhe delegacioni I tij vazhduan pjesën tjetër të programit, gjithsesi vizituan shtëpinë përkujtimore të Nën Terezës, aty ku ishte edhe një nga pikat më të rëndësishme të kësaj vizite. Ai vendosi lule dhe u përkul përpara përmendores së Nën Terezës. Aty takoi përfaqësuesit dhe klerët fetar edhe të feve të tjera në vend, takoi edhe priftërinj dhe përfaqësues të tjerë, ndërkohë që në dalje takoi grupet e marginalizuara, personat me aftësi të veçanta dhe të varfrit. Përpara atyre dha mesazhe solidariteti dhe mirësie. Ndërkohë që pjesa tjetër e vizitës vazhdoi në sheshin Maqedonia, aty ku ishte edhe mesha kryesore, ku mbajt edhe mesha kryesore dhe ku kishte një numër më të madh të qytetarëve të cilët morën pjesë. Numri I biletave ka qenë mjaft I kufizuar dhe janë shitur disa ditë përpara. Ka pasur një interesim shumë të madh, mirëpo duke pasur parasysh edhe aspektet e sigurisë, të gjithë pjesëmarrësit të cilët kanë qenë aty kanë kaluar edhe disa filtra sigurie. Papa vazhdoi me programin e tij në katedralen Zemra e Shenjtë e Krishtit, aty takoi edhe murç dhe murgesha dhe familjarët dhe të afërmit e tyre, ndërkohë që vizita përfundoi në orët e pasditës me përcjelljen e delegacionit të papës përsëri në aeroportin e Shkupit.
Fatlume, faleminderit për gjithë këtë përmbledhje të vizitës së Papës. Sigurisht detajet të tjera do të mund të ndiqni edhe në edicionet e lajmeve. Propozoj këtu të bëjmë një shkëputje publicitare dhe do të rikthehemi në studio me Diana Toskën me detajet të tjera të një analize të kësaj vizite. Jemi rikthyer në studio ku siç thamë është kolegja Diana Toska, por gjithashtu dhe filantrope. Do t'i rikthehemi marrëdhënies së Vatikanit me shqiptarët, ku sigurisht ju, siç thamë edhe në çeljet e programit, keni një rol sepse keni ndërmarrë edhe një koncert që u bë në Vatikan me artistët shqiptar për nder të Nën Terezës, por duke interpretuar këtë vizitë pak edhe nga aspekti politik, e tham pak më herët, a mendoni që vendet që i viziton Papa përfitojnë shumë, ndoshta pse e kishim këtë përvojë edhe me Shqipërinë para disa vitesh? Po, është një rëndësie shumë madhe dhe çdo vizite në një shtet i Papës i jep cilësi dhe vlerë shumë më të madhe atij shteti dhe paqes në atë shtet. Prandaj kjo vizitë na jep edhe një mesazh shumë të qartë se dita ditës duhet të kemi shumë vëmendje që t'ju kushtojmë më shumë vëmendje religioneve politike. Religionet të gjitha duhet të kenë harmoni dhe bashkëpunim mes vete. Kjo është edhe mesazhi, mendoj që kryesor tani momentalisht që është shumë aktual duke i ditur religionet politike dhe rolin e tyre. Unë mendoj se Papa sot na hapi një tabu temë, të cilët rajoni duhet ta merr shumë seriozisht dhe të fillon të merret. Dhe cila është? Që patjetër duhet një bashkëpunim, një tolerancë ndërfetare, një altruizëm mes njëri tjetrit, mesazhe të dashurisë dhe paqes. Pikërisht këtu doja të ndalesh, Diana. Shqiptarët pak a shumë e kanë harmoninë fetare të mbështjellë brenda vetes. Dihet historia jonë, figurat historike të feve të ndryshme që gjithmonë ka dhënë kontribut. Por nga ana tjetër edhe për Maqedoninë kjo është e rëndësishme se kështu e përmendi dhe fata dhe Papa, dhe kur vjen nga kreu i një religioni të rëndësishëm botror, merr edhe një rëndësi më të madhe apo jo? Absolutisht, për arsye se Papa do të thotë mos të harrojmë, të themi se Papa kthehet në vendin e të shejtëve dhe Maqedonia është një vend i shejtë. Kthehet te po e përmendim vetëm hajde të shejt në Anën Terezë, shejtrimin e fundit të Anës Terezë. Mos të harrojmë se krishterizmi, civilizimi krishter filloi në është pellgu i krishterizmit, fillon viteve 500 mu në regionin e Dardanis, duke filluar prej Nishit deri në Shkup. Prandaj sot ai po jep mesazhe të paqes, mesazhe të dashurisë nga një vend, nga kryeqyteti i Dardanis, nga Shkupi, nga një vend ku doli edhe nobelistja jonë Gonxhe Bojaxhiu. Prandaj kjo është shumë e rëndësishme. Fatkeqësisht historia nuk ishte e mëshirshme me katolikët shqiptar. Sot kjo mesha e paqes që po mbahet në qendër të Shkupit, në qendrën e Dardanis, sikur mua nuk më dha të ndjenjen ta përqafoj këtë paqë në meshën e shajt që po e jep Papa Françeskut, sepse mos të harrojmë deri në vitin 1963, pikërisht ky vend ku po bëhet tash mesha ishte mahalla e katolikëve shqiptar dhe sot në këtë mahall nuk ka asnjë familje shqiptare dhe nuk është kjo harmoni fetare të cilën ne e paraqesim, për arsye se sot me keqardhje është një feste për gjithë ne dhe më vjen mirë që në shesh janë gjitha fejt dhe mos harroni se tani kemi hyrë edhe në muajin e Ramazanit, në muajin e shejt dhe aty po e shoh i pash edhe muslimanët e mi, i pash shqiptarët nga Shqipëria, i pash shqiptarët nga Kosova. Kishte edhe pamje nga ekrani ku kishte persona me kap të bardhë, me plisin shqiptar, me flamurin shqiptar, domethënë ishte ajo prezencë, mund të themi. Ishte ajo prezencë, ajo është bukuria gjithë këtij mozaiku që e përmend dhe sen, po sa të ngjyra i kemi të fuqishme brenda atij mozaikut lanë ende për të dëshiruar. Prandaj po them më vjen keq sot Maqedonia i bëri një pritje dinjitoze Papa Françeskut, i cili edhe meriton,
por shqiptarët u anashkaluan nga protokolli shtetëror, pati një bashkëpunim qeveri dhe kish katolike, po nuk pati bashkëpunim edhe me komunitetin katolik shqiptar, nuk ju dha dimenzioni i katolikëve shqiptar të cilët i përcjellin rritet romake, sot ju dha rëndësi shumë më të madhe katolikëve dhe ndodhin, s'duat përmend fjalë shumë të rënda, një përçamje e vogël, ju dha shumë rëndësi. Do doni të kishte një prezencë më të madhe të katolikëve shqiptar apo edhe të vlerësohej kjo? Po, natyrisht, sepse unë po them këte, sot historia nuk ishte në anën tonë, sepse të harrohet kultura krishtere, të harrohet pellgu i krishterizmit, këtu që e filloi edhe me shqiptarët katolik shqiptar. Ato që jemi ne, duhet jemi falenderues për ta njëjtën që e ruajtën gjenezën tonë shqiptare, kultivuan humanitetin shqiptar, kultivuan, ne duhet i falenderojemi për gjithçka që jemi sot, si kom shqiptar në Maqedoni. Unë kam pritur spaku që të ketë një bashkëpunim me ministrin në çdo kund ku Papa viziton, të marrim shembull edhe Shqipërinë, në protokoll kyçet Ministria e Kulturës. Unë sot kam pritur që t'i japim Papës një njoftim historik. Jo vetëm të krishterizmit, jo vetëm, po gjitha feve, sa ndikuan fet, kjo pasuri që e kemi, pa sa ndikuan historikisht në ruajtjen e humanitetit të këtij shteti. Ky dimenzion mungoi sot. Prandaj nuk e di, po ne duhet të reflektojmë si shqiptar, ndoshta me gjitha këto mesazhe të cilat na i dha populli, Papa, ne duhet si kom të reflektojmë dhe komunitetin katolik shqiptar duhet ju falenderojmë dhe të bëjmë pak më shumë për ta. Së paku, mos të harrojmë që 20 vjet katolikët shqiptar nuk mund të ndëgjojnë meshën në gjuhën e tyre shqipe, dhe sepse kisha nuk është ajo e cila shkon dhe njeriu vetëm lutet. Kisha katolike historikisht ka luajtur rolin edhe të komunikimit dhe mbledhjes shqiptarëve katolik në atë kishë për të biseduar për kombin, për të biseduar për kulturën shqiptare dhe gjithë. Prandaj, po them, disi nuk po e ndi veten sot në paqë me vetveten, duke se në subkushencën time megjithatë historia. Ndoshta të flasim edhe për këtë dimension, pa diskutim që pesha e vizitës së Papës në Maqedoni merr një dimenzion më emblematik, do të thoja, për shkak të Nën Terezës. Absolutisht. Për shkak të gjenezës së saj, e cila vjen nga ky qytet. Jo, ne duhet të falenderojmë Vatikanit, për arsye se ju, siç e dini, ende nuk ka marrëdhënie diplomatike shtetërore të vendosura mes Vatikanit dhe Kosovës, por megjithatë, Vatikani ka dëshmuar dhe gjithmonë një kujdes të posaçëm ndaj Kosovës. Ka vendosur raporte, nunci apostolik i Vatikanit është i vendosur në Ljubljanë dhe raportet gjithmonë komunikimi mbahet, ka pranuar presidentin, kryeministrin ton, kështu që falë edhe Nënës Terezë, ne edhe nu hapën dyert në kohën e shejtrimit të Nënës Terezë, siç e dini të mbajmë edhe një koncert me gjitha yjet tona botërore, dhe unë tani po e them se duke e parë këtë vizit këtu dhe rolin tonë që e luajtëm në Vatikan në kohën e shëtrimit të Nënës Terezë, po them ne shqiptarët jemi bë si shega, jemi shpërndar në botë me gjithë këtë vlerat që kemi kombëtare, dhe Nëna Terezë arriti të na mbledh me 3 shtator në Vatikan sikur kokrat e shegave të na bënin bashkë, dhe kjo ishte fuqia dhe dimensioni i rëndësishëm dhe historik i këtij koncerti. Këtë doja të pyesja, duke e bërë këtë koncert, duke e lidhur artistët shqiptar, ju sigurisht që bashkëpunonit shumë dhe ishit në komunikim me Vatikanin, sepse pa ndihmën e Vatikanit ky koncert nuk mund të bëj. Në këtë kontekst, në këtë komunikim që ju kishit, sa ishte i vetëdijshëm Vatikani, përfaqësuesit e Vatikanit, jo thjesht si përfaqësues të fesë, po edhe si shtet, sepse Vatikani është dhe si shtet, për dimensionin e shqiptarëve, për rolin e shqiptarëve në kontekstin që po flasim. E vetmia gjë që duhet të falenderojmë, ne ishim në Vatikan fal Nënës Terezë. Vatikani ka shumë kujdes në çështje protokolare dhe në këto gjëra. Vatikani deshi ta nderoj kombin e Nënës Terezë, dhe prandaj ne me aq lehtësi arritëm që
Në vigjilet të shetrimit të nanër të Steres të jemi afër nanës tonë, dhe me fjalët e nanës dhe fjalët e saj me poezin Lam të mirë të bëjmë shetrimin e nanës Steres. Prandaj, kjo ishte një rast historik dhe i papërësërishëm në historinë e kombit shqiptar. Prandaj, gjithmonë në zemrën e duhet kemi parasysh se ngjarjet e tyre tilla historike të cilat ndodhin e marrin vlerën pas një kohe. Edhe vizita e Papa Françeskut sot këtu do të ketë një dimension dhe ne do të shohim pak më vonë çfarë reflektimi do të ketë në region, çfarë mesazhe nga analizat të cilat do t'i marrim nga Amerika dhe shtatet tjetër, pak më vonë do të shohim se cila ishte vërtet mesazhi kryesor i vizitës së Papa Françeskut në Shkup. E përmendet Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e përmendin Nën Terezën dhe në mënyrë shumë të rastësishme, siç ndodh ndonjëherë dhe siç të sjell jeta, kam takuar para 21 vjetësh Deborah Alexander, një zonjë e cila është nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por e cila pas 21 vjetësh erdhi në Maqedoni për arsye të obligimeve të saj, por që u përputh me vizitën e papas. Mirë po, Deborah Alexander për 3 vjet ka punuar me Nën Terezën, ka qenë ose ka tentuar të jetë murgesh në atë kohë, por pas 3 vjetësh e ka lënë urdhrin e Nën Terezës. Megjithatë ka qenë dhe shofere e saj, një gjë shumë specifike dhe e rrallë, dhe unë bëra një intervistë me zonjën Deborah Alexander për të kujtuar se çfarë personi ishte Nën Tereza, dhe me që po e përmendim, propozoj ta shohim intervistën në vijim dhe pastaj do të rikthehemi në studio për të komentuar momentet e fundit edhe të asaj përshtypjen që kishte Deborah Alexander për Nën Terezën, por edhe për dimensionin ton për të cilin e flasim. Rikthehemi pas intervistës. I was studying there in Calcutta, and I met Mother Teresa. I was so impressed by the work of the mission. I worked with her for a couple of years, and it was a very unusual and wonderful opportunity. Part of what happened is, soon after I met her, she had been donated an American Chevrolet, and a station wagon. And I don't know if you know a station wagon. It's sort of these long cars, you know, the father before SUVs. So this big station wagon, she'd been donated this station wagon, and it was an American car, and she didn't drive, and she was looking for someone that could drive this American car. So one of our first conversations was she asked if I could drive. And I said, of course I can drive. And she said, could you drive a station wagon? I suspect I could. And so I found myself driving around Calcutta, which is a city of 20 million people, in this American station wagon with Mother sitting in the back. So basically, we can imagine you were driving it and she was in the back. So in the back. She was trusting you a lot. She was trusting me, and I think she couldn't drive, and I think she was afraid of my driving because she always sat in the back. But those were the beginning of my days. And so I studied biblical studies, studies of the church, but then a part of our service was to be out every day with people and caring for people. So what were you doing with Mother Teresa apart from driving her? I'm sure there was a purpose why you would drive her, yeah? That's true. We weren't just driving around sightseeing. Well, part of the purpose was that early in the morning, there were many people who lived on the streets, and Mother's mission was to care for the homeless, to care for those who were unloved, care for those who were unwanted. So a part of it was every morning, early, she and I would drive the city, and we would rescue particularly mothers and children who were living on the street or who might be dying. And Mother was very committed that we would bring them back to our mission and that we would spend time with them in their last hours. So basically she would care about them, you know, being near them, you know? Absolutely, and we would put them in the station wagon because it was so large. We were able to put people in the station wagon. We would bring them back. We would provide a bath for them and tea and try to help them. And we would do that in the morning, try to rescue those who might be in their last moments. And then in the afternoon, I would drive to the leprosy community.
And the lepers were people that no one wanted to spend any time with because of their tragic illness. And so in the afternoons, I would go there and we would minister to them and provide medicine for them and cleaning for them and food for them. Did you have this notion or sense that she would be declared a saint later on? I didn't. Well, the interesting thing was I was not Roman Catholic until I met Mother. And it was really because of Mother that I then began studying Roman Catholicism. So I knew little about how one becomes a saint. She was even then, though, quite revered in Calcutta. Wherever we went, Hindu, Buddhist, Muslim, they knew her, they would bow to her, they would come up to her, they would want to touch her, they would want her to minister to them. So she was well known and very loved even then. She was a little woman, a little woman. She was. Everybody would say that. So where do you think her strength came? I think that she had this inner power, this inner source, this commitment. She was very stubborn, which can be good because it helped her go through many crises and questions of faith. And when people told her that she couldn't or shouldn't, she was so committed to caring for people that she couldn't be stopped. But there was something in her. There was this power, there was this light, there was this stubbornness that kept her going forward. In Skopje, she is born in Skopje, you are in Skopje, and then Pope is coming to Skopje. So how important do you think this moment is for Macedonia, for North Macedonia, or also for the Balkan region maybe, when you have all these links about this person who came from here, worked such a humanitarian work, and then she was declared a saint later on. How important do you think it is? I think it's enormously important, and the fact that Pope Francis is coming to North Macedonia, first of all, surprised me. When I was coming here, I did not realize that he would be here. So I think he's sending a very strong message. He's been reaching out to the Orthodox community, to the Muslim community, to the Jewish communities around the world. So he's building bridges between the faiths, and that's exactly what Mother's work was about. I remember our work in Calcutta was with mainly Hindu, Buddhist, and Muslims, and it did not matter to Mother what your faith was or what your background was, that she all God's children. And so I think by the Pope coming here, he's also sending that same message of building those bridges. I'm delighted to find that he's here. And when I first visited in 1999, I did not know that Mother Teresa was born here in Skopje. So I always remember walking about Skopje, and there was a block on the street that talked about this being her birthplace. And I remember that moment, knowing my years with her, and then finding out that she had been born in this place. It felt as though it was meant to happen that I should come to Skopje. So how exactly? So how do you feel in this context? You know, you are maybe one of the rare persons in the world, I would say, that had met her, worked with her, and now yet you are at her birth city. I know it. No, it's just another reminder to me. There's ways that we are connected. It's like you and I. How did I know that after, 21 years, that we would get to see each other again? And this is just another way that life connects you with people. And there's something about being here, seeing you, coming back, the Pope here, and then my time with Mother Teresa. All of that together it's just a valuable experience, and it just means there's some sort of wonderful way that we in the world are connected. I'm not sure how that is. You know, working with Mother. So you would argue? We would argue. And we, in fact, argued very lively. I mean, she would argue with me, and I learned so much from her. But she was very committed to her ideas and believed strongly in them. And even though my ideas were different, I learned from her that to stand up for what you believe in.
It was also the fact that I learned that I loved romance and men. So I decided not to become a Roman Catholic sister. Yes, but of course you had a different opportunity in life. In the end, dear Debbie, I would ask you, what would you remember mostly about Mother Teresa, and how maybe this moment when you reflect on your work with her, how would you remember now, knowing that you have visited her birthplace? Yes. That time in my life really determined my years after. I learned from her what's really important in life. And although I have not lived in poverty, I learned about service and about caring for people that others don't care for. And that sense of service and love and building bridges to other kinds of people, both wealthy and poor, sick and healthy, Muslim, Hindu, Buddhist. That has served me my whole life, and that's been my guiding light, and it's really been the kind of work that I've sought, and it's been because of her. And then you remember her as well for her tiny hands. I do. I remember the last day after I decided not to be a nun. She was quite disappointed in me, but I think she understood too. And I remember going to the airport in Calcutta, and the sisters came with me, and Mother surprised us by wanting to come and say goodbye to me. And so I'm there in the Calcutta airport, and she's a tiny woman, and they're in their white saris with their blue along. And I was very sad to leave, even though I had made the choice. And I remember her just holding my hand and looking at her hand, and it was so, even, I'm not a large woman, but her hands were so small in mine, and they were aged and wrinkled, and I remember just holding it, and I started to walk away, and she just kept holding my hand. So that's what I remember. Thank you very much for sharing this. It's my pleasure. Thank you for being interested, and thank you for the opportunity to talk about Mother. Dhe pas shkëputjes publicitare dhe intervistës me Deborah Alexander, rikthehemi në studio. Diana Toska, keni punuar për Nën Terezën, po si që thash edhe në intervistë, është shumë e rrallë dikush ta ketë takuar Nën Terezën. Të paktën nga ne këtu, sigurisht që ka dhe të tillë, por edhe në botë ndoshta është e rrallë. Sa fat kanë ata që e kanë takuar, si mendoni? Sigurisht që kam pas fat shumë të madh, sepse të jesh afër një engjulli, i cili reflekton paqe dhe dashuri, t'jep motiv për të jetuar dhe t'jep motiv më shumë për të ndjekur rrugën e saj të bamirësisë. Prandaj, fatkeqësisht, unë nuk kam pas fatin të takoj, por e adhuroj jetën dhe veprën e saj. Dhe në këtë kontekst ja u përmend nga Deborah Alexander se ka qenë shumë e vendosur. Ajo në një moment thotë se ka qenë edhe kokëforte shumë Nën Tereza, por kjo kokëfortësi, vendosmëri më mirë thënë, e ka shtyr të bëjë atë misionin e saj dhe të marrë atë dimension që ajo ka. Vendosmëria e saj shihet që në moshën fëminore dhe pastaj në moshën 18 vjeçare, kur ajo vendosi në letni që t'i bashkangjitet misionit të saj të bamirësisë, ishte shumë e vendosur dhe Nana Drane tentoi që të thot ullu mbyllu dhe mendoj edhe 24 orë para se ta marrish këtë vendim të rëndësishëm jetësor. Ajo me këmbgulje ishte kokëforte, ajo tha unë e kam da mendjen dhe unë nisem. Kokëfortësia e saj shihet prej aty, pastaj kokëfortësia e saj në punët që i bëri, po mos ishte kokëforte dhe këmbgulse në qëndrimet e saj, ajo asnjëherë nuk ishte me arrit atë mision që e bëri që për ta njoftur e gjithë bota. Kishte edukat të tillë. Kishte edukatën e tillë familjare, ishte i vendosur Baba Kol, ishte i vendosur Nana Drane, i dhanë edukatën e par familjare, prandaj ajo fuqinë e mori nga familja dhe vendosmërinë. Dhe edhe një detaj që të gjithë e përmendi dhe Deborah Alexander, po me siguri dhe ju, është se në fizik ka qenë shumë e vogël. Deborah Alexander thot duart i kishte shumë të vogla, ndërkohë që kishte një fuqi të madhe. Me biografin e Nanës Terezë kemi thënë, ne kemi bisedu këtë dimenzionin që ishte shumë e vogël, apo sherrin e kishte shumë të madh. Historikisht, nëse tani analizohet puna e saj, çka e bëri botën
që ta kthem vëmendjen, e gjithë bota ta kthem vëmendjen, t'i përkulem president të ndryshëm. Një grua e vogël, e pafuqishme, mund të themi as e bukur, jo që bota vrapon mas bukurisë, ajo nuk i kishte asnjë dimenzion, e pati fuqinë e brendshme shpirtërore, këmbëgulsinë, kokfortësinë e saj, për të ndruar edhe rregullin e Vatikan pas 2000 vjetëve. Ajo e kishte fuqinë e bëri botën në anën e saj. Këtu ishte ai dimensioni shumë i madh. Prandaj unë them, përveç gjërave që ka bërë, që e shpalli Vatikanit të shenjtë, kishte një shpirt aq të fuqishëm. Sa ishte e butë dhe ëngjëll në shpirt saj, aq e kishte edhe dimensioni shpirtëror të fuqishëm. Në fund të programit, që ta vëmë edhe në kontekst gjithë kësaj bisede, vizitës së Papës Diana Toska, sa duhet të mësojmë ne këtu si shoqëri, edhe si shqiptar, por edhe në përgjithësinë e gjithë Maqedoninë, që këto vlera t'i ushqejmë. E dëgjuam mesazhin e Papës u përcoll pak më herët që është pasuri kur është një mozaik, siç tha ai, kur ke kaq shumë etnicitete, kur ke kaq shumë fe, kur ke kaq shumë tolerancë. A bëjmë ne sa duhet? Nëse ne pardje i dham një dimension krejt tjetër shtetit tonë. Do me thënë se fundi hypëm në trenin dhe u drejtuam drejt civilizimit evropian. Ju kthyem sot me këtë vizitë rrënjëve civilizuese të këtij vendi, pellgut, Dardan. Prandaj, të gjithë duhet të reflektojmë pas kësaj pozite, sepse civilizimi kërkon edhe standarde. Dhe ne sot, tash e tutje, duhet mendojmë për bashkëpunimin mes njëri tjetrit. Duhet mendojmë më shumë për dialogun ndaj njëri tjetrit. Unë mendoj që ende gjitha komunitetet që jetojnë, kjo pasuri, ky mozaik në këtë Maqedoni, ende nuk njihet shumë mes vete. Mes vete. Ende nuk e kemi hapur ne dialogun e duhur mes vete, të bisedojmë, ta njohim njëri tjetrin më shumë se që duhet. Ne duhet i kthehemi qytetarit. Mediumet tani duhet të luajnë rolin e vet. Mjaft kemi bë politikë, tani duhet i kthehemi anës shpirtërore, anës së përditshme, anës njerëzore. Ky është edhe mesazhi paqë dhe dashuri mes vetvetes. Nëse duam të ndërtojmë një shtet për të gjithë qytetarët të cilët jetojmë. Shpresoj që të na ka bekuar Papa, që sot që bashkangjitem me të gjithë lutjeve të Papës, si apostull i Jezu Krishtit, ai erdhi me këtë mision, na bekoj, ta përqafojmë paqen dhe dashurinë, ashtu siç na mësoi edhe nana jone shenjtë, nana Tereza. Dhe në mbyllje të këtij programi do të kisha thënë që gjithë këto mesazhe që vijnë nga kreu i një feje, që është feja katolike, e gjitha ndodh kur është muaji i Ramazanit, e përmendëm pak më herët, ndërkohë që Papa fliste, mund të dëgjoheshin në varësi ku ishte edhe hoxha, apo mund të dëgjoheshin edhe xhamit, dhe kjo është një nga vlerat dhe një nga bukuritë e këtij vendi. Në këtë kontekst besoj që do të bashkangjitesh, i urojmë të gjithë shikuesve tanë muajin e Ramazanit dhe pa diskutim agjerim të lehtë, dhe me këto tone të një natyre krejt tjetër të këtij programi, po e përmbyllim këtë emision, ku sigurisht padyshim falenderoj shumë koleges Diana Toska, dhe do të rikthehemi sërish javës që vjen me tema të tjera, ndoshta jo kaq humane, por gjithsesi të realitetit tonë. Deri atëherë, mirupafshim.